Kjo është një apartament 1+1 këtu. Në hyrje vendoset një ambient për këpucët apo për varëse. Këtu ka panelin elektrik. Si që hyn direkt këtu është një kënd gatimi, pra dhomë gatimi që edhe mund të mbyllet, që është komplet e veçuar për punë erësh. Ndërsa gjithë sipërfaqja këtej është thjesht living room. Është goxha i bollshëm dhe ka këtë aksesin tek kjo pjesë që jetë një balkon, goxha i gjerë, është me sipërfaqe sa i dhomë gjumi, nga ku është një pamje shumë e plotë e kanalit këtu poshtë dhe ankorim për varka, për skafet vogla, i gjithë kjo pjesa. Atje mbas atyre vilave përballë është aquaparku gjigant, i cili fillon që në këtë drejtim dhe vazhdon deri tek në kufi me atë godinën e lartë të shkallëzuar. Nga ky balkon ka akses edhe tek dhoma e gjumit, cila do ketë këtë derën aty. Dhe nga living roomi, siç thamë, kemi pjesën e gatimit këtu dhe tualeti këtu. 70 metra katror apartament. Është super, super kompakt dhe pozicionalisht perfekt.